Gjendja e rrugëve është bërë shpesh objekt i kronikave televizive në televizionin Adria Net. Me kamerën tonë jemi ndalur sot në lagjen me numër 7, ku kryqëzohen dy nga rrugët kryesore të qytetit dhe ku banojnë qindra banorë. Këta të fundit deklaruan se rruga është lënë prej vitesh në mëshirë të fatit. Të mbushura me gropa që gjatë verës përhapin në ajër vetëm pluhur dhe në dimër zhyten në baltë. Kjo është panorama e rrugëve dytësore në qytetin bregdetar të Durrësit, shumë pranë qendrës së qytetit. Bëhet fjalë për dy rrugët kryesore të lagjes numër 7, konkretisht rrugët Sul Demniri dhe Prokop Meksi. Të kryqëzohen me njëra tjetrën dhe infrastruktura këtu lë shumë për të dëshiruar. Larg projekteve për hapësira të gjelbruara, banorët vazhdojnë të ngrenë zërin se këmba ju shkel në baltë dhe në ujë. Prej vitesh ata vazhdojnë të ankohen për këtë gjendje, por askush nuk i ka dëgjuar. Po që pengon, ja, kalon makina aty në lagë, apo që dramë, kthemi mbrapsht prap. Nuk e di se kush firmë ka marrë këtë, çdo pe, jo këtu, atje, çdo 50 metra kanë hapë një grop shive. Kur fillon orari ujitit, del ujiti për shembull, edhe ku vjen puna, janë tre gropa që në fillim të rrugës kryesore, kjo është atje. Pastaj është gropa tjetër këtu. Bën një punim e lënë përgjysë. Fillon është gropa tjetër atje. Nuk e di. Me shpresën se punimet e fundit për mirëmbajtjen e rrugës do të përmirësonin disi situatën, banorët shprehen se asgjë nuk po del në dritë. Ata thonë se shohin vetëm mjetet e tonazhit të rënd që më tepër kanë dëmtuar rrugën dhe se aty këtu kanë mbushur disa gropa dhe vetëm kaq. Kjo rrugë bën 64 ky kanalizim. Si ka mundësi të shih për 55 vjet? Hajde ta marrim firmë nga Mallakastër ka ardhur firma, nga Mallakastër. Shive që ka bo, ku da rrgullojnë të eto? Kjo ka disa vjetë që rrinë këshu, edhe këshu do bëhet prapë. Se ato më unë edhe një shullë i kanë 50 tonë, 60 tonë që i kalojnë këtu. Po, ma tepër për ato drejtuesit e mjetëve që po i thyet, balestra po i thyet. Aq probleme është, apo s'kalojnë dhe ato skodet të mnoja, rrezik ato prishin rrugën.